Socialistët duan Bashën për buxhetin. Prezantimi I prioriteteve të Bashkisë së Tiranës për periudhën 2014-2016 nga nënkryetari në Bosnë nxiti debatet politike mes këshilltarëve të majt dhe të djathtë. Tani Tirana, më lejoni të bëj një koment të shkurtër, është një kryeqytet pa kryetar, le të priste deri në fund mandatit, ikja ka shpejtë dhe braktisja e tij të Këshillit Bashkiak Tiranës në një moment kaq të rëndësishëm. Ja u theksoj dhe njëherë që është absolutisht jo serioze. Ju po synoni ta trajtoni çdo gjë politikisht. Ju them këtu që në të mirën e qytetarëve të Tiranës, Bashkisë së Tiranës, le të mbajmë rendi ditës, le të shikojmë dokumentin që kemi përballë dhe të gjithë japim kontributin që ky dokument të bëhet edhe më I mirë nga ajo që kemi paraqitur. Shpalosja e projekteve për Tiranën u kthye në garën për kryetarin, cili ndërta Rama apo Basha ka qenë më I pranishëm gjatë mbledhjeve të Këshillit Bashkiak. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që të nënvlerësohet Këshilli Bashkiak I Tiranës në historinë e vet në një ngjarje të tillë si është projekt buxheti. Ka pasur debate shumë të egra ndaj kryetarëve para ardhës dhe kanë ardhur këtu, kanë debatuar dhe janë përballur. Basha ka ardhur në Këshill aq sa kryetari juaj, kryeministri I Shqipërisë, do të doj 30 vjet ti mbushi për aq sa ka ardhur Basha në Këshill. Ndërsa mbledhja ishte për buxhetin e bashkisë, këshilltarët replikojnë për atë të qeverisë. Po nuk mendoj asnjë nga këshilltarët e djathtë që ndjehen mirë sot, pavarësisht se një pjesë e shohin kryetarin e bashkisë sot si kryetarin e PD-s, po nuk shkon në dy vite gjysmën e mandatit të vet, sapo merr detyrën tjetër të braktisë detyrën e tij. Nuk shërohet buxheti I shtetit I Ramës duke sulmuar se nuk është Basha këtu sot. Atje. Nuk shërohet buxheti I shtetit që rrit taksat për qytetarët, që dëmton bizneset, duke të quar ty një mesazh që ta thuash të detyroj ta lexosh përpara ndërhyrjeve të tjerëve, se nëse do ishe kryetari I grupit mirë, po këtu je për ta përfaqësuar gjithëve dhe absolutisht me ndërhyrjen tënde ne s'na përfaqëson. Unë prisja që të bënit një vlerësim dhe e prezën fjalën tuaj për heqjen e taksës së biznesit të vogël. Mos merrem me këto gjëra, të përshëndesim qeverinë Rama që po merr këto iniciativa. Buxheti I total I Bashkisë së Tiranës për vitin 2014 është 38 miliardë 625 milion lekë, dhe sipas nënkryetarit në Bozdo, paraqitet me një rritje prej 5% në krahasim me buxhetin e vitit paraardhës. Prandaj mendoj që